Kretë ideja që tash të bashkarisht të merremi me problematikën e transportit hekurudhor në Kosovë. Dim mjaft mirë se këtë vit Komisioni Evropian dhe Bashkimi Evropian, Komuniteti Ndërkombëtar ka lëkuar mjete të jashtëzakonisht të rëndësishme, të cilat do të thëja janë vitale dhe jetike për interesin e hekurudhave të Kosovës, dhe ideja që bashkarisht ti elaborojmë të gjitha këto çështje dhe ti diskutojmë se si duhet të shfrytëzohen në mënyrën më të mirë. Ideja është që sa është e mundur të involvohet edhe faktori jon vendor, për shkak se këto mjete do t'i japë Evropa, ndërsa Evropa nuk do të qëndrojë këtu gjatë gjithë kohës, mirë po ne duhet t'i krijojmë resurset tona, të cilat ekspertët tonë, të cilat do t'janë të gatshëm për të menaxhuar dhe për të shikuar mbarvajtjen e këtyre projekteve. Ministria e Infrastrukturës në kuadër të kompetencave dhe përgjegjësive që ka, do të jera edhe për hekurudhat e Kosovës, kjo politika dhe strategji në mbështetje e si pas legislacionit në fuqi, me qëllim të rregullimit dhe zhvillimit të sektorit e hekurudhor, përmirësimin e sistemit të sigurisë, qasjen e hapur dhe jo diskriminuese të operatorëve dhe ofrimin e shërbimeve në tregun e sektorit e hekurudhor. Pas krijimit të një standardi të ri në infrastrukturën rrugore, Qeveria e Kosovës ka filluar që edhe me intensifikumin në fjallë tjera infrastrukturën hekurudhore, gjithësisht investimet në projekte kapitale që janë tani më përmbajtësore. Përkrahja vazhdueshme financiare për Trenkos dhe Infrakos si ndërmarrje publike që janë nën pronësi të shtetit, në modernizimin e mjeteve motorike, vagonëve dhe gjenerimin e tyre, është dëshmi e fuqishme se investimet të mëparshme të cilat ka bërë Qeveria e Kosovës edhe në vazhdimësi pa angazhohet me mundësi buxhetore që ka të arrijë synimet të saj që shërbimet të transportit të kolorore të jenë në nivel me vendet e rëndë. Pas luftës respektivisht rregullat dhe standardet dhe gjatë luftës timit e rrugullave, sidomos gradualisht nga momente financime me investime jashtëzakonisht në shtatë të vogla në trafikun e kurudhor, komunikacionin e kurudhor, janë faktitet janë me masën më të madhe duke ndodhur në vend kanalizimit në mbajtjes së linjave kurudhore, të cilën ne këto vitet e fundit e kemi janë ndërmuar. Ne vazhdimisht kemi shpërndar fletusha dhe elemente tjera të cilat janë bërë të natyrave të tjera. Deklaroj këtu se ne nuk i kemi pasur ato mundësi, që edhe t'i pajisim të gjitha rëshqitjes e trenave respektivisht.